Se reagimet kanë tepër të këqija ndrejt e meje. Tepër kanë të këqija. Edhe ti a je prek? Pak. Pse mu prek? Për çka mu prek? Po, Benit kur po të bo Allah. Pe di. Po, përkundrazi është ma mirë. Po. Përkundrazi është ma mirë. Po, qashtu është. Duhesh me di që je e fort. Se mos me kanë e fort nuk të gjuhen. Jo, qashtu është. Ai që është një thonje, po. veç metali goditet. Se a ke pa baskis, goditet. Fortin e sulmojnë. Fortin e sulmojnë. Fortin e sulmojnë. Qashtu është. Besom. Po, po, qashtu është. Kështu që as nuk ka qa po me tani. Jo, jo, po shpeshherë, edhe kështu në jetën e përditshme, e keqja më ka ardhë veç për hajrë. Veç për hajrë. Se Benit na kur, kur nuk e dina ku, ku është sherr, ku hajrë. Na kur nuk e dina ku është sherr, ku hajrë. Ka herë që ajo sherri është për hajrë. Për shembull, okej, unë emocionalisht, s'po me thonë që më bënën mu një mirë, gjitha ajo love. S'po me thonë që më bojnë mirë, zonë një pe, pe, pe mishi pe gjakut. Qartës, qartës, edhe, ja, pala. E, gjypin, më rem. Që më një arë A? Raketa. Jo, a një ve këto, qysh kështu, Brahim, kur kun me juve, kë lavdërimi, lëndrimi. Po, lëndrimi. Sakic. Sakic është shkurt, ja. Të prenë. Po kështu shumë njerëz më kanë. Ama nuk ka qa me tani, unë po të kallzoj, fortin e sulmojnë. Po. E di që një është rënë. Amo tash për këqyre lëtë që atyre, unë s'i kom bo kurgja. E para, e dyta, me sa pash, unë janë, ata janë njerëz që qykojnë sipërfaqen po jo thelbin. E treta, ata nuk u merrshin me, me, me personin i cili është i fym, ose që është i lëndum, po veç pse është që ky person që unë e maj nga të vetit i do krah. A kupton? Po. E që kjo nuk është njerëzore, që kjo nuk i përket drejtësisë. Drejtësia, Benit, njeri për me konë tepër njeri i drejt, shumicën e rasteve përfundon vetë. Unë e kom ndje, a beson bile deri sot, tash e kom menu shpi ndryshe, po apet po bi te fjalët e mia, edhe ndjenjat e mia që i kom pas para se me i këto. Se dhe kur më kanë vetë kështu në prime më kom thonë, e ndjej veten që kur ti mrena, tash kom me konë një person shumë i thëmbum. Edhe besoj që kjo është veç fillimi. Kjo është veç fillimi dhe ka me ardhë koha, a vërtet që ka ku me konë ndoshta shumë ma shumë. Nëse ndoshta ata se kanë e marrin që s'kanë thonë për të keq veç Klodi që është vërtet ke për shembull, për mua s'është etike. Ai dhe ke po bjen ti në kundërshtim me fjalët tua. Qysh tash ti ju, qysh e thashë një fjalë Benit. Mm. Tash m'ja u bo edhe unë juve, edhe m'u arsyetu me fjalën, m'ja u bo me m'ja u arsyetu me fjalën hajgare. Ose më fal. Benit nuk është etike. Falja du me pas pak një ndjesi mrenda vetes, a? Jo, veç. Se s'është njerëzore. Më falni, lutem? Jo, më stani. Nuk është njerëzore, në fund fundit e kemi një zemër, edhe kemi ndjenja mrenda saj, edhe nuk është etike. Ato, qato gjana që i kanë arrestu se, qëre, unë e thashë dhe po tham, ju çdo herë çka do që shihet mrena, se ka njerëz që mund të vlerësu shumë mrena, a mos do me thonë se vlerësohesh mrena që vlerësohesh edhe jashtë. Nëse ke përcjell bigat e mëhershëm, e ke po, shumicën e raste për shembull qaj që është met vet, edhe u kon i drejt, qaj u kon fitimtar. Se unë e menoj, jo veç në format, po dhe jashta formatit, gjithmonë dy ftyrshat e mbrojnë njëni tjetrin. Po. Amo njerin e drejtë e ka Zoti e ka në dorë, Benit. Edhe roli kryesor në jetë, se po më jem pak... A, që tash? Jo, kur të ka të bëj me... me Mos e presh! Me Zotin, e kam që ashtu ndjesinë. Nuk po kaj, nuk po kaj, veç... Jo, jo, s'po kaj, Benit. Shpirti janë. Jo, jo, Ti e di sa e fortë je. Jo, Që ti nuk po kaj, nuk po kaj. Çelik je ti. Çelik, dje. Amo roli kryesor në jetë Benit për me është ma, ma e rëndësishme është më dash Zoti, jo më dash njerëzit. Se tek e fundit, uh, se po munduna mos me kajt, frymëmarrja është prej Zotit. Ekzistenca jonë është prej Zotit. Pronari i zemrës tem, e edhe trupit tem prej maje gishtat e maje kresë është Zoti. Nuk është kresa njeri. Ushqimi, rrisku. Domethënë është prej Zotit, fati është prej Zotit. Edhe bodyguard njeri një do të me ndje Zotin, jo krijesën njeri. Është një thanje që ku lexu prej disa librave gjatë Ramazanit, do të mos u mbështet në, në njeri, jo, mos u mbështet në muri, se bie të zë. Mos u mbështet tek njeriu, i cili vdes e të lë, por mbështetu në Zot i cili është i pavdekshëm, që është një. N'jetë, diçka që nuk skadon, që nuk ka afat skadus, është vetë Zoti. Njeri është skadus, që i bjen e ka një afat kohor. Nuk, nuk kemi jetu të njëjtën, nuk je i përjetshëm. Fiks. Tash muret, jetojnë sa të jetojnë edhe këtu vjen dita që rrëzohen shemben, amo Zoti nuk vdes kurrë. E gjatë gjithë jetës, është mirë në fund fundit mos me hup ndjesinë, a vëdin drejtim Zotit, se ai me vonu vonon, amo me harru nuk harron. Me, me harru nuk harron asnjëherë. E kështu që njeri gjithmonë do të mu plotësu me atë ndjenjën që është një dëshimtar, që është i punëve dhe veprave tona, i cili na i njeh dhe qëllimet tona. Ai është 24-7, ku do të qoftë me neve. Bile bile thuhet që as damari në qafë nuk është më afër sa është krijuesi në brendësinë tonë. E kështu që ë është shumë e rëndësishme me ndje Zotin brenda vetes. Edhe momente gëzimi edhe momente idhnimi. Po edhe kështu një çado që të ndodh, a vëdin, nuk bën mu largu prej, prej besimit dhe prej Zotit, se është një, një forcë, është një udhëzim që të man me qëndru në rrugën e drejtë. Edhe të bën me u largu, për shembull, mos me kushtu, mos me marr prioritet famën, mos me marr prioritet uh, parën, mos me marr uh, prioritet me kon njeri labil me, me shku ka të fryn era. Zoti do njerëzit të cilët kanë qëndrueshmëri, që janë të pathyeshëm, që janë që nuk lëkunden kollaj. Nashta të thyeshëm po se naherë çdo njeri diçka mund me ra drejtim zemrës që mund naherë me lëndu ose me dridh ose me rrëzu. Krejt kemi pika dobta. Amo me tentu me kon i qëndrueshëm se jeta është kriju për mos me kon rahat. Po. Njeri pavarësisht më kon shumë i pasën, po mund me pas një smunje. Apet baki nuk bëhet rahat. Ka raste për shembull që e ka dhe pasunin, e ka edhe shtetën, po nuk e ka lumturinë, se baki nuk ka fat. Ë dikush për shembull sprovohet si jep Zoti hiç evlat. Dikush për shembull ë nuk nuk mund me martu kurrë, s'ka fat kurrë. Dikush jek nëpër puna, dikush të në veç keq përdoret dhe keq shfrytëzohet. A din, me këshyrë Allah, çdo njeri ka përjetime edhe sprova të ndryshme. Edhe çdo njeri është unik në formën e tina, sipas menimit tem. Çdo njeri është unik në formën e tina, edhe mënyrën e të menduarit, edhe mënyrën, do të thonë, se fizik, edhe mënyrën e sprovave, se qysh trajtohet nga të tjerët ose qysh sprovohet që e ka caktu Zoti, se disa gjana janë prej shejtanit, disa gjana janë prej njeriut, disa gjana janë caktim prej Zotit. E kështu që trija domethonë janë ekzistuese edhe janë pjesë të jetës. Mirë po, me të vërtet njeriu s'është kriju për rahati. Edhe... Uh, Hajde more. A, a, jo, jo, a pa taj petull, a ka puna një? Pse? Qysh? Ai gore o të boa. Lesi s'po ha. Sot ja se po flaj. Jo, jo, lesi s'po ha. Jo, se puna i gore o kësan, vlla. Që me bo? Tash pi bëj apet. Po puna i gore o që kësan. Jo se puna i gore, le. Puna i gore? Hajt, hajt, se i bujnë, i bujnë. Bëni. Puna i gore, jo. Ndodhë, brumi, në herë nuk del mirë. Bini nashta edhe ti e lodhë, e nashta edhe në mos të tepër edhe në më të ngarku me këto gjana që... Jo, valla, hiç si të më ngarku përkundrazi shprehu që do që ki nevojë. Jo, më tamam puna, unë e vlerësoj shumë prej anës Të më ki tonde, qka po... dush, për qka do. Unë zakonisht jam mësu në në gjitha aspektet, gjithmonë unë ballafaqu vetë. E nashta pak edhe që kjo, se unë nuk jam konë qështu, për shembull, ngjyrën e zonit me ngrit, pezo, po me bu mu Të ngarku, vetë ta bim punën. Benit, me bu mu ngarku shumë, me bu mu ngarku shumë n'jetë, edhe me bu mu thumbu shumë, edhe mu lëndu shumë, e, mos habit se bu është pak ma egër, se rrethanat të egërsojnë. Rrethanat të egërsojnë. Që është për shembull ti je hala shumë e re në krahasim meje, po inshallah uroj njëri gjallë mos me pas fatin tem, ë, me, me konë e ngarkume dhe me konë ton kohën e thumbume dhe e lëndume. Jo për këtë, po flas kështu Po, e di. në përgjithësi. Se unë ka raste që edhin, që për shembull nina pak si e lëndume se ka dhe gjana që janë prej jashtit që mu më lëndojnë. Se këto, për shembull, këto unë isha shumë të vogla, isha shumë të cikrime, nuk janë diçka, ku me di çka. Ma për çudi t'Zotit mu të të njëjtën më ka ndodhë, qështu, të njëjtën jam konë vetë. Njerëz të fort janë vetë. Njerëz të dobët janë tufë. Amo besimi në Zot apet është ma e rëndësishme. Benita është e lodhë, shko flej, shlirë. Shko flej, shlirë. Po ha moj, Ah, okej. a po hajna? Mos mu mërzit, Jo. e të mni. Se të mës. Hajde sonte planin kësmet. A po nin? Qura. Hajde sonte kena me bo trazi. Edhe njerë edhe një menova s... Çakmak. Që, a ki? Jo, shpirt. Se pina. Se pina na dyja. Do të ki tollovi me lanë shpinë. Edhe këtu lavanderinë, qatët, lavanderinë. Qëto kraveta ki do të mi lanë të Po lëndrimet i kum kallzu me ti. Tha më stani s'unë s'foli. Ke gabu. Pa, dhe, dy veta me ditë senso. Ke gabu. Shnash. Ke gabu. Dy veta, dy veta, veç a e pesat. Qëta dy vetat. Po. A e pe? Po në thashe i kum po, dhe se ma... E po, të lutna. Mos ki besim të kërkon. Jo. Dije që të sen. Po, po, që ashtu. Unë jam njeri që besoj, Edhe unë jam po njeri që çdo besoj. ditë jam të ja, të ja kujtu, a beson sa herë që unë api gjumit ja kujtoj vetes. Benit mos i besoj kërkojt. Përkundrazi që të ti kom besim, nuk e di pse. Se më duke shumë e pjekt, shumë që muj me fol arsyeshme, shlirë. jam- Unë nuk muj me fol me kërkon shlirë, besom. Edhe këto në shtëpi s'moje. Qalë, si kom distancu pak. Se më si personi, si të shoh që diçka s'po më hec, distancona. Po po e vrej që me ty po nina mirë, po po keshi, po më bën më një mirë, sa ne pse mos më najt. Sot kesh të rëllashëm, la se këshëm buaj kore shumë. Dhe vrejta, dhe s'ke mirë. Jam durt. Amo ke do të trupi. me bo llam, sa do të me qitë në tokë.